Publik i dashur, faleminderit shumë. Unë joni studentve, apo? Ma dhoni apë fjallën. Një falenderim për Edin, Edi Furrën, që i dha shpirt shumë. Bravo, Edi. Bravo, Edi, edhe gjithë ata që e bojnë punën me pasion. Kur e bojnë punën me pasion, je dhe humanitar, je dhe humanist. I dënë tjertë. Gjithë do shpërndarje është shumë zim, mështë harrojmë. Edhe tjetra, shaboni politika për Kosovën, shaboni Barcelona për Milanon, e ti falenderojmë sponsort, dhe pastaj do të kthehemi te kuizi. Publik i dashur, bravo, drejtën maka, sa bukur po dukëm në këtë emision. Ej, në këtë emision i cili i ka karakteristikat e vetë të posaçme. Bend, bravo që ju kemi lodhë me Edin, por ju dua. Muim na me huazu si ekip e Astrid Stafen për udhëheqje të emisioneve. Muim ju huazu 3-4 muaj. Po, nëse dojnë me ngrit nivelin, Ylberi si gjithmonë ma plotëson, kjo është komplimenti im. Simbioza ime, dashur, Gjakove Drenic, si zdashtë më folësë. Troji, thëtë veshtë i lezoj fara Troji me një shumë lëshmërit e gjërë të vlerave ushqyse, që varajon nga magneziumi dhe mangani, deri tek proteina dhe zinku ndimojnë në luftën kundër diabetit dhe shërimin e prostatës. Kjo porcion është 50 gram, farave Troji, kungullit që përmban prafërsisht gjysmën në rekomandimeve ditore të sasisë së magneziumit, e cila kontribon në rrahjen e kontroluar të zemrës, si të relakson e në të gjakut. Një muri të mirë është e ka, është prodhimi Joni, Shqiposht, faleminderit Troji. Që to punime, për pas kuzhinave, dyreve, dritareve që prodhon Bini, për pas të prodhus vendor, edhe që studio ka ekzekutu për mrekulli, çdo gjë është live, si që është oksigeni, është gjallë, është dru, është lëkur, është jo imitime dhe falsë. Faleminderit Bini. Dhe, prape jona, Prince. Prince Cafe, provojni dhe kënaqëni. Qëta pi vjeli? Në qasi venë jëmë të jetu. Shabona une për vetë vetën, dëzbona. Për shkretë e publiku jo një doshër, me pak fjallë në aspjegojnë kush jenë, pse jenë, qysh jenë, dhe kur jenë. Me këndë ka me folë, kush e ka mikro... Eja bukuroshe që të zbukurojmë skenën edhe pak se unë jëmë gjithmona i aja baraspesh aty. Astrid i hypi por asë në skenë për baraspesh, si hypi e thaj gotën. Pa! Më të më të rani uzi shka e tha mame se në shpi për gotën. Aje, bukur mirë. Si jeni, si quheni? Unë jë Marjeta Bajrami, jam kryetare Parlamenti Studentor të Universitetit Prishtinës. Tani jam edhe studentën master dhe gjithashtu me profesionin mësim dhënëse. Sot kom fatin që jë marrën me një familje shumë të madhe, që është Unioni Pavarë i Studentët Kosovës, ndryshë është UPSK. A, familiarizim edhe jo, kretë familje si gjitha, ja? Kretë jena familje e madhe, bëllëm. Mungojnë edhe shumë tjerë dhe pikrishë të dashta me unisë, prej asaj që kretë thujnë sa misioni që lumë jeni, po na kina pas luft në organizatë kush me ardhë i parit e ju. A po, a? Po edhe na kini ku vizu numri na u ka duk pak e rondë këtë pikë. Jo, mërë, mui mirë vishpojnë një me jërëzën e dhe ratoni. Për ndryshe, kjo ka që njerë zakonisht një kërkise madhe së dandëve me qenë pjese juja. Falimderi që një këthy, falimderi sot që kini gjithë kohë edhe kini marë një mësafir ka të qëllun për njëve. Po flas, jo, për fatë keqë. Dë ta kemë parasysh. Se kjo është kryon fush magnetike anti, për që ata s'ki të dashër. Sa është për mu, vishë qëtu për të ardhën të ndë të afërt. Hajt, Arjeta, a tha? A përshë që shumajta në mamë? Vishë edhe ti e majta në mamë. Kalëzëna me pak fjallë, shka bënë jo, keni shaniva, keshë të zgjedhje? Kreti kemi zgjedhjet, po puna është që ne nuk definohemi me zgjedhje, ne kemi punuar edhe para zgjedhje dhe do vazhdojmë punojnë edhe pas tyre. Janë zgjedhje studentore në kuadër të Universitetit Prishtinës. Ne këtu jemi një organizatë cila ka punuar dhe vazhdojmë të punoj shumë për student. Kemi bërë aktivitetet ndryshme, po filloj për atyre humanitare, ku kemi organizuar dy raunde për shpërndarët dhuratave për fëmi, në sos fshatë edhe në spitalin e Prishtinës,
njësi ku ka pas fëmijë dhe janë dhurata të vërtet seke se janë dhurata që kanë bërë vetë studentët, kanë sjellë rroba, mjete shkollore, kanë sjellë ushqim dhe gjithçka tjetër për ta. Kemi bërë transfuzionin e gjakut që njihemi që kemi mbledhur më shumë të studenta, pastaj kemi bërë trajnime, organizimin e kurseve të ndryshme pa pagesë për student, kemi bërë edhe kongresin, edhe shumë shumë gjëra tjera të cilat janë në kuadër të studentëve, kemi javën e shkencës, javën e librit, se po dojmë fokusu pak të lexhimi, studimet studentan. Lexhim studenta me lexu, po hajt nesër, po ashtu shumë. Shumë, kemi nevoj, dhe mbi gjitha kemi javën e shëndetit edhe javën e filmit, sepse ne mendojmë për studentet në të gjitha sfira. Sa javë keni ju abot mbi ditë? Se viti ka 52 javë. Për qëtë arsye, po ata me folë që nuk funksionojnë vetë zgjidhje, po funksionojnë gjatë tër vitit, shto kemi javë bomë kur dojna me punu. Bravo jet. Shka kuka. Shka kuka jetë. Po du me cikë, po largona pak me modestis, jam kryetare a parë femën në parlamentin studentor që vino. Valla dhe në fillim, mundo këse ati feti kur fole dhe ajo, kon presidenti a parë, po përbes. Dhe, po e cikë këtë thjesht për të motivuar gjitha vajzat që t'jenë më shumë në odhëjtësi, dhe jemi organizata që leve përparsi vajzave gjithmonë, pra kemi kandidate femra për këshillës studentore, kemi një 13 në të gjitha njësit akademike, ku jemi me faqë që kemi studentet me notë mesatare më të lartë, gjithë janë bursist. Sa kiti notë mesatare? 10.0. U pa në fillim se tha jam femna a parë, ku e dite që je femen? Me të nejle, thuj psa. Thuj në Kosovë, për jetojmë gjinja folin. Këtë e din. Po normal, këtë e din, u bom horë me këto gjinja. Kështë pas që e pokojnë mashkëll? Faktikisht du mja u bukurin femrës. Na i na gjinje bukur shë... Dë me këna majmuna krokodila, po? Mirë në dhe ju, për na jem shumë mirë. Mirë, e pse, Anja, së për këqëni mu martu me që rë Pse ju po këqenë më martu me ne, ju me të tërkon? Na pi pranojmë, jeni gjeni e bukra dhe sëllot, mo gjeni e bukra, se na për njëhem keq. Na për njëhem, si dhe mos une, apo kuptan, pehim, pikqyja atlasin, që shinkon ata, pëdi e kështu, top, a këva? Me që dhe unë me te lasu, një va bashmira. A pëdi për ka fjallet, a pëdi e unë jem i dyti në rama të fill. Që shtu dikun jam une? Për takona, po? Pa dashme ju marë shumë ko, pëftoj flakën, cila kam na folë për kongresin e shkencave të parë juridike në Kosovë, dhe gjithashtu është vajzë dhe ka qenë kryetare këti kongresi. Kështë, flaka e atë lutëm, kom dhe. E, a ka studentat mjekësisë që to? Besoj duhet kjetë. Se bres për shnoshet që kja, së pëndreshet që kja gjumë, ku kujtu që shnoshet vetë, a di, që thojnë nuk mejti. Zvanë, a? Okej, hade flaka? Përshëndetje, edhe prej fakultetit juridik në këtë rast, pra prej degës të organizatës tonë u PSK në juridik, si edhe të gjitha njësit e tjera akademike që kam pas shumë aktivitete, dhe na kemi sfikuat me një aktivitet i cili ka qenë historik edhe shumë i veçantë përka organizime ose përka natyra e ti, përshkak se për herë të parë kemi bo historikisht pra kongresin e parë të shkencave juridike të fakultetit tonë, për dirisa universitetet e tjera, ndoshta edhe kanë kryu tradit qendra vjeqare në organizime të tila dhe tashmë edhe identifikohen me to. Ky kongres në fakultetin tonë është në bëhet për herë të parë, kam bledh profesionistët e fushës dhe njëkosisht ka vënë garë studentët. E mira gjithë kësaj ka qenë se në qendër jo vetëm të zhvillimit të ti, por edhe të organizimit kemi qenë ne, pra studentët vetë, sigurisht me ndihmën e profesorëve dhe dekanatit, po ndërsa vëmë shumë në kuptim institucional, për ndryshe gjithçka e kemi bërë vetë, duke të regu që na jemi të gatshëm me marrë iniciativa dhe me qua ato deri në fund në mënyrën më të suksesshme. Qështu, këmë folë meqëm, kërëmë kërë një meqëm për para. Shka dole për qëto libra? Një dhurat simbolike për i krejt aktivistave tonë, dy libra, në fakt njëna është prej neve dhe njëna është prej një librarie në Prishtinë, cilës nuk poja përmendim emrin për shkak që publicitetin, a i falenderojmë shumë edhe ata, edhe të gjithë aktivista tonë, për shkak se... Libri e ka simbolike në vetë në qëfar dëlloj profilin, në qëfar dëlloj profesioni, po besoj veçanërisht na që momentalisht jemi në studime dhe kemi ashtu kontakt. E pëse bash që ta Konfuci, apo thu? O ka folë për Konfuci, në filozofi. Se dyqyshe pas kanë shku Konfuci. Për shkak se...
Për shkak se jemi të gjithë të krijt profileve, mendum që filozofia si një shkencë e cila mundohet me definu jetën, cilën na çdo ditë e jetojmë të gjithë, edhe mundohemi me kuptu, mundohemi me ja dalë sa më mirë në të, pa marrë parasysh profilit, e pohem si diçka ma gjithë përfshirëse. Thank you very much, ha? Faleminderit. Thank you very much. Shumë është aty në Facebook, thank you very much to all people. Mirë, pse në Facebook duhet më shkru, ja uroj, që shë po të e më në rjetë? Flakë. Pse du të një shkru, unë ja, many congratulations to Arieta. A ki pas që përshku, kretë anglisht. E du, në gjurë në anglisht. Edhe në fund, ty besti këfa. Arieta, faleminderit, a ki me shtu dhe dishka, hande mo, kur ja ki njës pa unë, për ko pa unë, hande mo. Prej herës të kalume, kur kemi qenë, ta kina premtu një kana gjegjë. Kretë qikat e edukimit edhe po më vjen shumë keq që po vina prap kana gjegjë në kërka. Kontorin i gjetëm, kretë i gjetëm, kana gjegjë për nusën, ku nusë jo? A, kështë më të një me mbo mu kanë agjetë, se përdu më martu jashtë. Ja, nusën, nusën du të me gjithë. Nina, ma boj kanë agjetë, ko po vesh barë. Do vakë ko me vënu, a, po po, ka më si nusë, po, beteshat bardha, do vakë, e kështu, za moa kanë kryo, abdi ato, a për mu do kështë jam mashkëll, thëjtë ko mi lymin gjuru shtarake. Kanë agjetë që një thiri. Juftoj juve edhe krejtë studentat ku dhe që janë më bojë më bashku me matë mirët, po i quj matë mirët se për një me janë matë mirët, s'ko matë mirët që thashti, kështë votoni numër 19 u PSK. Falimderit shumë. Votoni 19 shumë. Falimderit. Falimderit shumë. Okej, mërë mikrofonë me veti, që ta ta kom studentan kuiz, a jon, bashkë me këta? A jo vetë. Okej, a do një mi përkrat dhe këta studenta, jo me përshpërit. A tiftojnë me skenë, Shqiproni, Enita, Adnjoni, Lirimi, vinë në skenë. Hadë që ti për ta pranoj me bukur, po që ta ku i morre? Rrugës. Se më kanë thonë që kena me bo shovë të atjem. Po e që po shke... O, që qërkuz ko ka ke? Hajde pak bojnë. Shake, e, që ta tela që i ki në dhomë, a i ki pozitiv a negativ? Këta janë përbërje ca pjesë pozitive, ca negative. Aha, du më thonë... Që mi amojt balon që njëra tjetër. Kujnë, mi amojt kupiti që edhe një qiko me tela në... Në këtu në oksigen? Jo, po mënej njëna tjetër, se të të vejta këto pusht të naltit. Okej, du më thonë atë përqenë femne qenë me tela apo bjondinat? A, më përqenë bjondinat. A, bjondinat. Që ku kemi një bus qeshe i lutëm, Marjeta? Okej? Okej. Shë përboj me shtatela? Shka dush. A, përmi hek shtatela, shtatela, piloj më bashkë, dikom që të puna që pësë më gërdit. Vesa të heki, edhe ty kam i të i pru me post. U tjela ta? O, po, të i, ti dërgaj. Masa ne vetë për më qëni fjallë, qështu, rrima më s'pasi? Ta një ti përshë atush. Pi e të bësë bjerë, pi drysh këtelat, me s'pi ujshumë. Ndje, ti gjovë s'o problem. Shqiproni është kërë, Shqiproni. Shqiproni, shka studion? Shka studion? Unë studion e shkenca politike në Universitetin e Prishtinës. Bravo, viti? Viti dytë. Viti dytë a veti dyti? Viti dytë. Të më thonë, si e veti dyti? Ja më dhe vetë i dytë. E, që i që janë, dhe... Ajo me tela, pa tela? Jo, pa tela. Ajo pa tela? Ajo pa tela. Me sërë shumë ndilli se... Po të është i bollon në që i kam. Me sërë shumë ndilli se e nëzhen e kolë me tela. Po të kalëzoj, bërë... Falim dhe e në shqillën. Shka studion e Nita? Shkenca politike në Universitetin e Prishtinës. Vetë? Vetë i dytë. Vetë i dytë a vitë i dytë? Jo, vitë i dytë vetë. Vitë i dytë vetë, kështu vetë e para. A të marrë që qala ku jeni, ani që ku bolë, atë kështë më qërë mu, shë më qërë mu, që, që i ka si drita. I shfar kryi pas ka qëtë tamon për këta. Por e ma për të thëmë. Hapi sytë mirë, përse më qërë mu, që shë metën e moshtë të shtyrë. Enita, përshkojmë te. Adnan. Si jeni Adnan, a jeni mirë? Mirë. Prej nga për vjenë Adnani? Nga vitia. Nga vitia, në vitë se... Vitë dytë, sigur. Kretë ju vetë dytit, ko këtë marrë borë? Grop jenë. Grop, a? A gropa... Grop. U gotë pa, kërë ku tha gropa, po? Grop prej vitit dytë. Po dhe në qëfar aspekti u gotë? Në cilin aspekt? Po dhe grup, ju me mënova grupet, për shemë nda ka matematicien të jenë fushat, grupet e në matematikë, për shemë mënova, që ka të shpëgjerë? A je fa studenti? Po. A rjeta tha 10.0, kështi sa? Po ne ofër nëmë. Ofër nëmë. Nëmë pik 8, apo 8 pik dishka? Jo, 8 pik dishka. Okej.
Që Adnani duart rokit një dhe erdhëm te Lirimi. Lirim, ti s'ka sot janë Lirim? Se këta tre shkenca politike, vitin në dytë vetë i pori. Apo, a? Ka në e sa? Gati. Që gati, me kom? Jo se ma zonë. Jo se ta zojnë? Se përkoj. Ti, a ki lexu librin si dështoj besimtina në dashuri, apo qysh? Ja, kum lexu si dështu në femna ta dojnë besimtina. Kjo është libër në sektorin imaginar. Është në sektorin... Po, po, kanë dështu, po, dhe, po, po. S'po din shumë mirë. Mirë, pëse... Një e më shaku ka i... Mëse te pro shumë se një ka du me dalë ka unë ti. Pëse s'o keq? Qysh bujnë... Rëmër tash? Qysh bujnë me ta zonë, aja ka rikë, nuk ka? Jo, po ka matë shpejt, në gojnë shpejt, si usajnë bote. A është atleta aja, me Jon Johnson, a me kanë një tukë shurë, vla? Ja, Johnson, jo, me... Ne, se tash. Koka dizel, po pët kalka. Bravo! A keni votu atë në anket? Okej. Sta që virova. Djem dhe vajza në publikun tonë të dashur. Tash përshkojmë me nga 5 pytje. Jo, në falon. Se cilin, shko bu me? Në falon, pak se. Së kanë pruve, ja? Ha, së ashtë bjene janë e ty paloma. Përshkem. A përdo me hypë njerët mulla? A kënë unë zetë? Po, po, në zetë, normal. O është i përdorën, në s'ka lidhje. Ajde, shkojmë. Shqipërën, cila është raca më e njohër qenit shqiptarë? Është qenishorët. Okej, sakt! Sa zëvendësime lejohen në një loj zyrtare futbolle, se në përmiqësore ma shumë? Në loj zyrtare futbolle lejohen 3. Është ashtë një regulleri që kanë shtu që në shtesa me shku ka 4, dhe me thonë i 4 ti mushtu. Lejtari por, cili është zëvendësu si i 4, ishtë lejtari Real Madridit, Alvaro Morata, në kupën e botës për klube. Bravo, 5 pytit i dite, bravo. Adale Vesperkruj, sakt! Numër 3. Në cilin pjesë të trupit tuaj janë muskujt më aktiv që bëjnë 100.000 lëvizje në ditë? Në cilin pjesë të trupit tuaj janë muskujt më aktiv që bëjnë 100.000 lëvizje në ditë? Afërsisht. Gjuha? E jo, kush e din? Syni! Bravo! Lapa, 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 lapa. Kujdes, cila fjallë që në greqisht do të thotë shumë dhe burë, i referohet formës së martesës ku një grua mund të ketë me shumë se një burë në të njëtën ko. Të i besti këfa. Qështë tjire? Kur një grua mund të ketë ose ka me shumë se një burë. Kjo në Kosovë, vishalla korsë ndodhë, asë në Shqiptari, po thëmë. Do të mi ditë qëta. Poli? Poligami. Jo, ka burat është taj, poligami. Kush e din? Poli Andria, që Ilberi zdip se e diti. Shkrimtari Jean-Baptiste Poquelin, Poquelin, është i njohën me pseudonimin, shkronja parë më, i famë shumë. A, pytet shtira, s'ka studentat për vinë, ma vonin i mojmë në në fund, për kryesorja mi i shtrëngudjem. Më, i famë shumë, më t'i kja punë. Hajde, hajde, më. Mo, zgabo. Më s'mi ditë. Shkrimtar i vjetë. Vishti një emën e ka. Si më thonë... Kosh? Si më thonë Konfuqie, për shemëllë. Si më thonë. Po kjo është me më? Djekësa, a? Djekësa. Kosh e din? Kosh? Molieri. Okej, okej, ka bim. Enita, Oscar Hammerstein dyshi, i dyti. Nështë i vetë një Oscar që ka fituar cilin qmim? Qmimin Oscar. Vetë që kjo e ka fitu, nëti ty li here, e ka fitu qmimin Oscar, edhe ka pas vetë emnin Oscar, e bravo. Sakt. Në cilin vit Majlinda Kelmendi ngriti flamurin e Kosovës dhe lojrat olimpike verore? Në vitin 2016 në Rio de Janeiro. Bravo, Enita, sakt prap. Cili është gjarë prej më i gjatë, cili është gjarë prej më i gjatë helmus në botë? Nakunda? Jo.
fol. Kjo tha Anaconda. King Cobra, bravo, mbreti Cobra. Alade, pues, pues, patate ëmbël. Patate ëmbël është një emër tjetër për cilin instrument muzikor frymor. Joni është. Ball fola. Joni. Fylle. Fyllet. Jo. Kush e din? O, Karina, pra. E vogël. Dhe, si quhet gazeta e parë në historinë e shtypit shqiptar? Si quhet gazeta e parë në historinë e shtypit shqiptar? Albania. Hajde, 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 edhe pak, edhe pak. Dush me thonë sakt. E nëse i afro unë pak? Nëse i afro është, rrënë që aty vjen të zanë që tërkosh si ati që ja kanë zonë ferme. Kush e din? Jo, l'albanezit Italia, shqiptari i Italis. Për pak. Për pak, okej. Cili është, Adnan, cili është shpendi shtëpijak më i shumti në botë, mas shumti që ka, 50 bilion. Ma shumë se njerës. Pula. A ki pula në shpe? Jo. Kush i bën votë? Pula. Po du t'bi ble. Mu do kështë tha unë, më shashtrisë. Pula. Sa. Luisa Gega, më bën rekordin e Shqipërisë në 800, 1500 dhe 3000 metra në? Atletik. Po pra. Shnët! Cili drejtim i artit rënditët ose vjeni pari, realizmi apo romantizmi? Mendoj që romantizm. Pse mendoj? Sepse i qasot ma shumë botës artit. Romantizmi ka luftuar në shekullin e mas inkuzicionit dhe thët është bo ka fillu epoka e romantizmi. Pa revolucionit francez, mase pre revolucion 45 e me realizmi, bravo, Adnan. A të rrish lirë mërë burë shokë kemi. Shko po që më mërë këtë sajaz, kërkare ka bëna, sakt. Kush shpiku termometrin me gradë Celsius në vitin 1742? Kush e ka shpiku këtë termometr? Pjesa parë, muzikë gjallëni, tash, ditori, qitë, bukur. Urdhëna, që theke Astrid Staffaj, urdhëna, që ja bëjke edhi. Nuk kam në ide. Koko. Kush? Kush shpiku termometrin me gradë Celsius në vitin 1742? Anders Celsius. Trickyja, gabim. Stasi, STASI, ishte policia sekrete e cilit shtet? Ishte policia sekrete e cilit shtet? A Shqipëror? Pytje... Stasi. Hajde. E, ku kanë studentat fort? Nga emërtimi, po ma së të cënë Gjerman. Në dhe ti ku këtë dizel, po cila Gjermani? Mendoj që perëndimore. Nëse ka qenë para se para bashkimit. Nga bo veç tu. Lindoria. Stasi, është Gjermania Lindore. Dikush të s'pja pranon, jo. Gjermania Lindore, plus e jenë përparstimin i pikë. Seiko, Swatch dhe Omega janë marka të njohëra në të cilit aksesor për ditëshëm për shembul? Watch, Swatch. Aja futë pak pa lidhë është dojëve? Seiko, në cilin qytet shqiptar gjendet monumenti i herojt të popullit Bajram Curri? Në cilin qytet? A e ku në herën Baramësor? Po e din. Sa është numri më i vogël i një game, përti game, game, që tenisti duhet të fitoj që të fitoj një set? Sa është numri më i vogël i game-ave? Përti ato pjesë që gjujnë ato jo 15 pike, asë i parë njëse me rrasë, për shemë. Me mas pokët, ja? Me mas pokët. 15, 30, 40... Jo, dimova ato... Përti, 3 me 4. Sa game-a? 6.
Njëme, jo, jo, unë më mi bostë t'yrën me t'kriju pasigri, ose me t'nimu. Po, sa gejma? Gejma George do t'se, George Zero do t'më konë ose... Qashtu, pra, sa këte kotësh? Gjelozia? Bashtitëra. Po. Për besë. Pse? Patologjike. Në të cilin një person është i preokupu ku, ku qëfar fati, për bes. Gjelozia patologjike në të cilin një person është preokupuar me mendimin se bashkëshorti është i pa bes, pa patur ndo një provë reale, përdi që shkene nga shqiptarët i hypim në qafë palirit qikave, në psikiatri njëhet si sindromi që uajtër si pas cilit karakter të të Shakespeare-it. Sindromi që hypim në qafë grus ose gruja burrin. Pse boni aty, pse pedel muaremi specave aty gjeth, pse anë të knej, pse për pëkiti ka shpesh ka në gjegje, pse bashkën qitë lokal për muat ka në gjegje, anë të knej. Sindromi? Nimova, të shtu e për ashtru në pytja, si pas cili personaj të Shakespeare-it. Ta është njësë personaj të Shakespeare-it, sindromi? Ja, së të di se së kërë. Kush e din? Sindromi jo Romeo, po Othello. Okej. Kitën tute, oman. Tenzin gjatso. Tenzin gjatso. Êshtë me i njohur si? Kusha ka që i teme në originalin? Gjatso. Tenzin gjatso. Gjatso. Kush e din? Quiz, quiz. Apo një pytet shtira. Okej. Kush e din? Dalai Lama. Dalai Lama. Okej, regjia. Ama vesh pak rezultatin? Nice, 20 Shqipran, 20 Enita, 30 Adnan, 30 Lirim. Dhe se më dhëndis pak se kom harru diqka në fillim. Shka ke harru, bab? E kem një farë dhërotet vogën, na? Që është për oksigenin. A duhet për të qeshur, apo? Halla, kem e kojt, kem e kojt, bërë. Kjo është për oksigenin. Është të bënd prej... Kjo është pundore, është e bënd prej shoku tonë, dhe frem kafegjiut, edhe aj e i bënd këtu, e ko edhe kompanineve atë cilat i marën. Që shë ka shti më bënd këtu? E, nuk më ka kalëzu, po... Se më arty, aj me së më të kalëzu, më... Të orë rrugës, kështu menu, nështë e ka shti për që pjesën këtu ka hapo. Ose, kjo ka mujtë bukon hazër, që kjo, mas nej kjo ka pru shishe. Ta shti, të janë mundësit e ndryshme. Shka ka mrena? Mrena ka alkohol. Raki. Ka smakoma, po bukë është to. E, to mune me gjithë edhe në Instagram. A të ka thone e me bërë reklama? Dhe kreative, jo nuk më ka thonë. A të më bërë, unë e po du mi bërë. Dhe në bërë në qerak, për që si gotë e ble. Vashdo, kush e ka bërë? Mësë të. Dëfrimi e ka bërë këto, është dhe kreativ, ose në Instagram mune me gjithë, e shu që shkune atë dhe kreative, edhe shëni ndryshme. A të dhe në e A në bëjmë fjallin e dhënë, përshkepi ma rezultatin. A në bëjmë fjallin e dhënë, anketën që kina pasë në internet atë në Facebook. Shka ta mërmene, shka ka thonë popli unë se di rezultatin, vishë ta marë. Qëto është ta? Po, ma mërmene edhe po shpresoj që kanë thonë po. A në bëjmë fjallin e dhënë? A në bëjmë fjallin e dhënë, ne? Shka ta mërmene? Qyshin përgjish njerëzit? A në bëjmë fjallin, për voj keni se cilin jet, a në bëjmë Fjallën, kërja japim, dikuj, fjallën. Po. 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 Ishta shë. Shka pa thunë një bendja, majmë fjallën edhe në njësi popull? Po, unë e kërë shkujtë jo. Ti ki shkru jo. Te umani po thotë jo. Gjemil? Jo. Jo. Qika? Po. Po, Astrid? So, so. E donë? E do një për të kësha thonë punë në ashta... Herë po, herë jo, Valboni. Okej, përgjigja, ju lutëm, përgjigja në internet, unë përbesoj që aty kërkosht që shetu votu, ta monë të sinqerë, e thuni. Të gjithë kanë thonë po, për juve të katërve. A realiteti është që edhe në internet kanë thonë të gjithë po. Sa për qënë? 68. 68. E nita? 72. 72. Adnan? 60. I pazën? 65. Kush ju mërmene që ja ka qëllu mas shumë ti veç për 0.4 se ja ka qëllu?
Jo gjatë 8.4 është rezultati Shqiproni. Shkojmë dorë të rokitje. 20 pikë për Shqipronin. Ta shihim kush për na shkon? Kë. E me qiqe. Ku o gjinia bukur ti që na lodhe para gjinia bukur, që është marrë djemë si një mutë qikës pak? E një ta, keqarë dhe është nivel, po ma mirë u lëqë atje dhe është kuizin. Bravo për e një të. Hajde regjia vishë të shohë zotatit, Shqipëroni pare kime zgjëtë tem, Adnani me lirimin i dyti e i treti. Adnan, për mes më hupë kohë, full. Ka 50-ja, akme ka shpina. Ka 50. Nëp. Ka 50-ja, a du më konë i dyti e i treti në zgjëtën e temës? I dyti. Sigurisht i dyti, i pare jetë ti. Dëgjëj temat Shqipëroni. Ti e kipë që do fletë, që kena me botë është, që shtohë ke punë. Dëgjëj temat Shqipëroni. E para, thot kështu... Qështu thot e ima? Nga cili shtet ka originën, të pësë mëse për dishka, renditi si duhet, tema nëmër 2, ti thamë në 3-4 emna, 3-4 në gjarje, mënyrë të përzirë, ti duhet kronologikisht cila është ma dikur, dhe përpiloje vetë pytjen, unë ta thamë fjellën, ti dush mi përpilu vetë pytjen, qështë e kështë përpilu pytjen për qatë përgjegje, nëse i pëlqen publikut, ta pranojmë, po ka rase kur së mund është mi ditë hiqë kitë pytjen. Edhe njëherë, nga cili shtetë ka originë, nënditi si duhet përpiloj vetë pytjen. Për përpiloj vetë pytjen? E përpilon vetë pytjen. Nënditi si duhet, apo nga cili shtetë ka originë? Nga cili shtetë ka originë. Kretë t'i zunë edhe pytjet edhe kretë, me qyqa nga pësë. Përpiloj vetë pytjen. Numëri, ameba. Ameba. Okej. Ameba ashte, vogël ashte mongë. So, ka ju përqenë publikut? Nësë ju përqenë. A je ka adi shka ashtë? Po, është taj... Nëse e din? Nëse është... është diska mikro... Shumë e vogël. Po, po në kujtojt në biologi e kena mësu amebën. Bravo, vazhdo dhe pak. Po, o kanë... Ashti, po që më kujtojt më ati, po më kujtojt në biologi u ka në ameba që livret këme do sanet voglja. O, në është. A ki po amebe në PlayStation a live? Jo, valoj, me t'kallë zutër e të kumpojnë libër biologjisë. A man kafsh shtëpijake? A man kafsh shtëpijake? Kush i do në kafsh shtëpijake? Unë e kom amebe në shpi, a dini? A dini pse? Po e mon? Në shpi, se nuk zanë vanë. Nuk është shumë e vogël, veç e kom në shpi. Do në me këshirë me mikroskop. Po, është një qelizora. A do një mja pranu? A ka përpilu pytin? Po, jo. Po, jo. Po, se nuk është që s'ka ditë kur gjo. Sakt. Këshirë ma pofitoj në i votë. Venediku. Venediku. Përpilu pytin me kreativitet. Jo pa lidhje, s'ka është Nissan i gatë. Venediku, jo. Venediku. Po blikut du t'mi pëlqyj, bojit sinqert. Oke, që po me... Që to tri qika vendosin? Ju trija, njëshin, dyshin, treshin. Që përmendoj pro pak ma mirë, nësi këto tri qika. A të shkojmë në të hajmë buka, dishka të këthehem? To është qështja me armenja juve. Einsteini thot ma më rëndësirë është imaginata se me ditë. Okej. Urma. Pytja, mësik është për këto tre qikat, kësha deshtë mja bo... Për tyja pytja? Jo, mësik to kanë me vendosa për pëlqen pytja jo, unë e kësha bo pytjen se... A kështë i posë qëtë me më martu në Venedik? Okej, pytja është për Venedik, unë a po a jo? Që unë për të thëmë po? A në është, ku mërtoho, ku më vjenë mirë që ki qëtë? Ku? Po, e do më thonë me bo pytjen? Ka i kiman, bëta. Cili është një qytet shumë i bukur italian, ku mëni me u knaqë të lëviz me barka, ku edhe gondolieri ju këndaj. E përmeni gondolier, ha? Qika, pjo pëlqen? Cilës pa shumë pi pëlqen? Cilës pa shumë ty, ha? Këta është ka mundësi që këto mund me vendosë më martu atje. Me kënë? Me kënë, me kënë, me të vendosin vetë, atë të shpju përzina se... Okej, edhe kjo e dytë, edhe dytë parët i ka ditë. Tof kusuri.
Të afkusur. Të afkusurit i kemi përpilu pyetjen. Këto treja vendosin. Por na. Të afkusuri. A penjen i tofën që ju këthen pare? Aja është... Këtë Barceloneta ka qitë Musa. Aja? Këtë kujtojnë që i ka qitë që tërpush, këtë tajnë Barceloneta të Musës, për një marë. Këtë to Musa i ka shkru. A për ditë cili cenë? Ti a për ditë. Ta afkusuri për pilot pytje një aron jam. Po kam lidit kush është aja që ka vojës. Ska shë dështë të mund të me kusur, po nuk po mund të mund të. Kush edin ta afkusuri? Autor kush është? Agen Qena. Nekra është që tërstam. Gabim. Qa e bo? Për kreativitetit. Kandan, hajde. E ki lypë originën, a? Arënditjen. Originën. Originën. Nga cili shtetë ka originën? Hamburgeri. Shëbamë. No. Bravo. Gabim. Do ma fanë, ka goj vana që dhe gjithë ka, po, tamon, tamon, është prej Hamburgut. Nga cili shtetë ka originën? Gorgonzola është djathë që originën e ka nga cili vend? Gorgonzola. Svizra, si pravon. Arben, Italia. Mosu gut. Nga cili shtete ka originën Rolex? Orët Rolex. A ki pa që i mojnë në gusurë biznismenat Rolex? 200 kilo orë. Bina ka i viski. Rolex? Zvizr. Hajde shqyqyr, bravo Adnan, sakt! Ty që ta ka zonë bishtin rota historis, jo po... Dëgjo, renditi si duhet. Berliumi, heliumi, litiumi, hidrogeni. Berliumi, mund është mi shkru. Berliumi, heliumi, litiumi, hidrogeni. Renditi. Po, studenta do të bëjmë unu. Me qenë shembul, hajde. Kujto pak sistemin periodik, elementeve kimike dhe kush e i pari? Heliumi, beliumi, litiumi. Unë të këmë thonë beliumi, heliumi, litiumi, hidrogeni. Renditja është hidrogeni i pari. I dyti kush është? Se litiumi e kënë shu. Hidrogeni është i pari. I dyti kush është? Hidrogeni, heliumi dhe beliumi. Katër i ki, babë. Katër. I ki beliumi, heliumi, litiumi. Kush të zonit është i litiumin? Hidrogeni. Hidrogen, vazhdo. Hidrogeni, berliumi, heliumi dhe litiumi. Hidrogeni, heliumi, berliumi dhe litiumi. A ka mirë? Litiumi o para berliumit, gabim. Gerald Ford, Ronald Reagan, Jimmy Carter, Richard Nixon. Shkruje, Fordi, Reagani, Carteri, Nixoni. Bënë rënditjen, cili o konë i pari, i dyti, i treti, i katri. Shqipërën, pëse s'pëllu unë edhe ti, vetë me veti kështu, mi provu. Jo dhe se po du në tani si për qekti në qika. Hajde, bab. Nixoni, Carteri, Fordi dhe Reagani. A, ka mirë? Nixoni, Fordi, Carteri, Reagani. Renditi si duhet, dita kushtetutës, dita pavarësisë së Shqipërisë, dita Evropës, dita pavarësisë së Kosovës. Do më thore ki ditën e kushtetutës, të Evropës, të pavarësisë Kosovës, pavarësisë Shqipënisë. E para është pavarësia Kosovës. Do më thonë gjatë një viti kalendarik. Ta shikimi në ditë. Ditën e Evropës, ditën e kushtetutës dhe pavarësinë e Shqipërisë. A, është për dita kushtetutës Kosovës.
Po dhe, po shtetu të sa? Dita Kosovës është. E por është dita pavarësisë së Kosovës. Evropës. Mas nëjë cila vjen? Evropës. Dita pavarësisë së Kosovës, dumër një? Evropës. Mas nëjë? E kushtetu të sa Shqipëris. A, ka mirë? Jo. Se? Bravo! Do më thonë, tri gabime. I patë në dorë, ti murë në gjinja pytit. Ki drejtë që për ta zajshin. Loja me numra. Loja me numra, nisë janë i. Vishë të shohë rezultatit kushoj i pari. Shqipran je i pari, Adnan je i dyti, Lirim je i treti. Shqipran, dush mi kalzu vetën, për një ma që je i pari. Pra ndaj, këtu penalizosh Janis i pari. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ki, dy të qëllun. Adnan. 4, 5, 6. 4, 5, 6. Asnjë i qëllun, asnjë i fiksun. Shka bojme në këtë rast? Eliminohet. Jo, mirë lujti. Mirë lujti se eliminoj, nëse ka pas qatë qëllim. Hajde artisti jam? 1, 3, 7. 1, 3, 7. 1, 3, 7. 3 qëllune. Shqipran dush me lujtë ferë. Du të bikqyrë cili prej këtë në... O, më falni. Bravo për vrejtjen. Shqish? Dhe ke një thoni... Për një majemi mirë se jam bisupet e gjigandve. Më falë, 1, 3, 7 është 2 qëllun, 1 fiksun. 2 qëllun, 1 fiksun. Shqipërën. 7-3-1. 7-3-1. Mas shpetin botë kanë gjithë përmdo këtë qëta. Bravo! Rezultati... Shqiproni 8-10, Adnani 14, Lirim. Po ti emnin e pas ke Lirim, du më thonë, kret i let lira, ta marrin gjinja pidorës, me këfiz, me kret. Mirë po Lirimi, ke simpatik. Dhe dojmë i duar të rukit Lirimi. Lirim, bravo për lojen, suksese, publik i doshur. Reklama, këthemi pas pak në prapë në Klan Kosova, me emisionin Oksigen, me kuizin online dhe asociacionin. Falinderit. Edhe ju student. Faleminderit.